Dje ishte dita e dytë e gjykimit për ish liderët e UÇK-s, ndërsa zoti tha që mbante fjalën e tij, çfarë mori vëmendjen e të pranishmëve ishin lotët e Jakup Krasniqit, I cili sot ka radhën për të folur. Gazetari Xhamail Rexha, I cili ka pasur mundësi të ndjekë gjyqin në Hagë, raportoi se sot do të jetë dita e fundit e seancave për këtë javë. Edhe pse I gjithë fokusi ishte te ata që flasin dhe aty po flitej nga avokati zoti Thaçi për një seri krimesh, zoti Jakup Krasniqi pati një moment emocional që na emocionoi dhe ne në galeri që po e shihnim nga lart atë moment. Për këtë do zoti Krasniqi është më I veçantë në këtë grup mes të tjerash, edhe për shkak të moshës që ka, është 72 vjeç, ka pasur probleme shëndetësore ko pas kohe dhe gjithë grupi nga ajo çfarë dim. Le të themi se kujdeset në mënyrë të veçantë për zotin Krasniqi. Vajza e tij ka qenë dje prezente në hapjet e këtij gjykimi, u shpreh Rexha.